për pyetjen e parë do duhet prisni me pak ditë sepse asambleja do mblidhet shpejt. Për të dytën edhe një herë. 100 herë të kthehesha mbrapa, 100 herë do të mbështesja këto partneritete publike private që kemi bërë. 100 herë. Sepse veprat janë ato që mbeten. Ndërkohë që sigurisht problemet e korrupsionit janë të lidhura me ata që kanë gjëra në dorë, nuk janë lidhura me ata që s'kanë gjë në dorë. Kjo, do të thënë kur ne kemi bërë reformën drejtësi dhe në vjetra apo qindra herë që unë kam folur, kur unë kam thënë që duhet një drejtësi që të godasi majtas dhe djathtas dhe të eci vetëm drejt. Unë nuk kam bërë propagandë. Unë e kam ditur këtë që vjen. Nuk kam ditur kujt do t'i ndodhi, por e kam ditur këtë që vjen. Tani ju doni mua bete të hymne tani diskutojmë, është kështu apo së, jo më se së shfarë detyra ime kjo. Detyra, kjo është detyra atyre që janë atje të ngarkuar me këtë detyrë dhe që përsëris unë i inkurajoj maksimalisht që t'i nxjerrin ujin e zi çdo çështje, çdo rasti, çdo ngjarje, çdo aktiviteti të kujdo qoftë në rast se ka ujë të zi. T'i nxjerrin komplet. Dhe kanë gjithë mbështetjen time, kanë falënderimet e mia dhe unë jam shumë krenar nëse kjo ndodh, sepse për këtë kam luftuar dhe për këtë e jap kontributin në këtë proces. Ka që thjesht, zonjë ta kuptoni, mos e kuptoni, nuk ka si problem për mua.